fost mie, Igor. Mă spime pitoarea. Mă mie stă pina. Diamant? Aqe edhe unë antika u la, trujt zote foli mrapa. Dar i qa do besh, do vazhdojmë lojnë, për giveaway të madhë, të vazhdojmë. Unë të vazhdojmë la nese, kismet zote, zote panë e mrapa. Nese unë jam bret. Nese fillojnë bizneset, ose qura që du të befaqe. Do fillojnë. Qura? E? Qero, so joni e, ku i e ozem? Trujt zote. Tu hap giveaway loj varikar si o buk. Po mi ma varikar si cini ka. Që shi ervisnaqi këtu. Hajde dhe gjami i diamantë. Diamantë i... Mrapa të futën atë dhe milaj fuqishon, pa nje? He? Mrapa të futën i prap lajt atë dhe milaj fuqishon. Hajde për i t'jun, për i qiko vajnë, shonë, sta ju rritë zoti krejta. Që sa e buku shonë, Romina? Ere, Romina, qa për ti, si e ti? Në respekte, Romina. Nga t'kemi? Romina. Iko vajnë, që është atyra që? E lushja, që sa e buku. Në të tes, si shpirti atë bukra, atë bukra, të thonë, vazat që të parë një, sa i për në syri, i flakën bukra, në pasë ka filluar për një, e të atë bukra, shëshë të tjerë, shëshë i shëshë, në të tes, o, a ju, në shëshë të bukra, në flëzë sësë, Ha. Na shit shpirti kushi po ndo. Po pas flasim shumë të elefantes. I vetë jene të qizë mësusve, të të kokve. Në ka thua të gocat, se do të shira më në pjetë. Ku janë e ku janë. Gocat që pejnë gjimnazi. Tira. Do, e pasan, verat, fjer, mos i gacmoni. Ose mos toni që t'ja preovimin dhe hati t'u qi. Esh i shanë dhe moto dhe rop në vtekshin të gjitha papsus që ja lypin të zëtve. Mos e zëtë në vitit 2020 i shkoshin në pitha mëngës. U shqip sharot të gjithë mësusve që ja kërkojnë fema. Ti i thot hati t'ja preovimin edhe fyrë në me. Ma kua që oshin të gjithë ata mashtrusa që të hadje se do të fryje, do të bejt, e shumë tjera për tjera që ka ndodhë në Shqipëri në qasë ka ndodhë. I me e tjilet tjilë, oca. Na mosha 14 vjeqë. Dhe e një 25 vjeqë, dhe të ruar në atë gjithë taj trilant, si të mos në atë burat matuar, që pensi të kurva, dhe do të qikë, oca poke, të keni kujdes. Mos së ushimi me quna, o me burat matuar. Dhe një dashurin në moshën tuaj, në aqëni nuk ka gjë, me një, me dy, dërsa për gjësi. Mos i kalonim që të bëni një triga, të gjinjena njëri me lek, ose me mashtuz. Apë një sytë për vete, diamanti ju tua shumë, nuk kam nevoj, as të qi, as të vjetë, as të shes, as të bëj. U tëmë për një tuaj, bëni jetë tuaj, dashuroni, zini në i qumë të njërë dhe më subjekti me burat martuar me intrigatën që a me pythësh me marhina, me biznese me se janë mësus e se janë politikan e se janë ropëshira e se janë prokuror e shumë e shumë gjerë tjera. Mos bini një rasme, mos ja i ki pjedi po vandem me shpirë të gjithë konditore të kemë kujtes nga intrigatën. Ju që jeni pësus,
cu tot ce e. Mos i pinim shaft zanse. Ja kërkoni me stile dhe me intrigat e juja. Që të japë i provimin, të japë shute e pashtu. Se janë shuar shumë intrigat. Ka të duar shumë të gjithë, që ishte life i përsot, gjerë pasar, diamant i pruto hajnë një krem. Një të jenë një bëja, është një pita hollë shumë, një që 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 krem në ena, një të saharra, Freskoj trullë edhe trashe dhe i një po hajnë, ju kam që shpirti që dhe respekt e quna koca qa jemi se që po mishti edhe këto fjallë që fa shumë të keni vetë vesh të gjithë se janë mësët për tjera dhe janë qerat sakta keni kujtes edhe në këta që thonë jam këshu e jam këshu jam falqore jam këshu mos bini krasin e këtyre, edhe janë mashtusën.